Njëherë më kujtohet para 10 vite, o tash ai ka 10, 15, ma shumë. E pa ta dëgjue hoxhen e nderuar, hoxhen që ka vdek Allah më shiroft Molla Jakupin, i cili ka bon derë kësaj ane, dhe shumë kush e ka njoft këtë ven për mes ati hoxhen vitet e 80. Më tha njëherë, ndoshta ka 20 vite, ndoshta ma pak, tha kemi shumë studenta, por tha një që ka me zavendësu mua, po ka me u bori val me mua, tha është një i ri, tha të u shkollue, une nuk e njëfsha, tha e ka emrin Sadullah. Ai hoxha sikur me pas në djenjën, se ajo intuita e besimtarit nuk të rren, intuita e besimtarit ta qëllon mas 20 vjetë e që ka do të ndonë. Po jë çdo njëri besimtar, kur e mush barku ne bjen me flajt edhe thotë po se mas 10 vite do të bëna kështu ashtu. Jo, ai e ka prej mishit, prej xhellës e ka. E ndoshta intuita e tij ka tregu se nuk do të jeton gjatë, ka jetuar 54-5 vite. Mirë po ka lanë një bagazh mbas vetes. Dhe i këshilloj vllaznit ton këtu që janë prezent, edhe të tjerët, le të jenë të kujdesshëm. Gabimet tona nuk është nder as burrni as islam as trimnimin ai publikue. Nuk është burrnia jo, nuk është për islamit të mirë të muslimanit. Se këtë publikim s'pe boni që ka thonë hoxha Molla Jakupi për hoxhën Sadullahun. Po shkojnë i bojnë të publikime që nuk na bojnë as neve as ati për së vdekurin derë. Andaj mos i holom tani gabimet, dëshimet të metat e hoxhëllarve, se në ruzullin toksor këtu, edhe më gjërë nuk ka hoxhëllar pa gabime. Kush kërkon hoxhë pa gabime, kam betë pa te. Ai hoqë që kërkon gjemat të përkryrë, të përsosur, kam betë pa te. Andaj, na jemi njani për tjetrin. Sikur këtu të ishin Ebu Bekri, Omer, Othmani, Aliu dhe të tjiret, mesin tuaj dhe të ishte edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Sikur këtu të ishin Omer, Othmani, Aliu, në mesin e tyre imam dhe të ishte Ebu Bekri radhiallahu anhu me gjmajin. Andaj pra përbalemi me realitetin edhe ne hoxhallarët, edhe duhet me pranu këtë realitet, po edhe ju gjemati duhet me u përbal me realitetin. Macedonia nuk meriton të ketë ma të mira apo ma të këshi hoxhëllar. Këta që i ka janë konform gjematit. Edhe Kosova e ka një gjatë t'il, edhe Shqipria një gjatë t'il. Të gjitha trevat, shqipfolse e kanë të njëjtë në gjendje.